Nuk është puna jote, Vlautin përplaset me Grita Dumën. Ambasadorja e BE-s Romana Vlautin gjatë Komisionit Parlamentar të Integrimit është përplasur me demokraten Grita Duma. Deputetja Grita Duma e pyeti ambasadoren se me çfarë argumentash do t'i bindin vendet antare për të votuar në qershor për hapjen e negociatave. Vlautin u shpreh se nuk është punë e komisionit të vi vërdall e të bindë vendet antare. Sipas saj, komisioni tashmë ka dhënë opinionin e tij se Shqipëria është gati të hap negociatat. Grita Duma e ka pyetur se cilat janë argumentet që do të përdorni ju për të bindur vendet antare bazuar në Progress Report. Vlautin ju përgjigj, unë nuk besoj në lobim, besoj se lobimi është i mbivlerësuar, besoj në cilësinë e rezultateve. Nuk është puna e komisionit të shkojë vërdall dhe të bindë të tjerët. Komisioni ka një opinion të qartë që Shqipëria ka arritur fazën ku ka kapacitetin për të vijuar bisedimet për antarësimin.